është marrë një vendim, nëse, nëse ju keni qenë një prej, atyre që ju keni marrë 250 euro mësimdhënësve, duhet unë përku për Ministrisë Arsimit me ja këthytë gjitha kollat mësimdhënësve. Pra, duhet me dalën me përku farje, ja pa ndërprej Ministria por me vonesë. Pra ndaj nuk di se si mund është me ju ndihmu për dhe sa qenë një prej atyre që ju keni marrë për një trajnim 250 euro. Të gjitha këto kanë qenë shpresa dhe janë fokte. Deputetën Hajeu do të bisedojmë për çështjen. Ai ka marrë një vendim ministrial dhe ka ndërprerë këto. Kur dush? Kam thonë prej fillimit, kur të dua. Luka do të bisedojmë për këtë çështje në gjykatë, sepse organizata drejt që nuk e kam gjetë u dhe u dhe për motivacionin e ndërume. Personalisht ditë kam qyr asnjë punë. Dhe ajo unë kurse kam ditë që motra juaj ka një mjamën tjetër dhe faktikisht ka qëllu drejtoresh dhe rrash probleme drejtoresh. Ma ka ndërgum si më dhënë, kur të duash, kur të duash. Mos të jam mos situatë. Jo, nuk ka situatë, ka duhet me ju përru farje. Si më dhënë, se që keni marë 250 dhe Ministri Arsimit, duhet me ju këty. E budalaca, a je për ma patishma, apo është kishe je? A është motra jo, a je për një marë patishma, apo është kishe je? A je për njërë asaj? A je për njërë asaj? A ju keni marrë 250 euro? Këtë përkure do t'jem në ferizaj. A ju keni marrë 250 euro? Jo, tjetër do t'ashtë dhe me përkure. Da ka ndërgjit, a ju keni marrë shpiti ju në. Por në. Po, në gjykatë, po i bërë. Kur të duash, jam duke. Në gjykatë, klasi më vetë. E ka ndërpre ministria, ta ka ndërpre ma në fund. Jo, në të vazhdu të pajinë. Por duhet me ju këthy. Ta ka ndërpre pagesën më kur për imësim të vëzë vëskime marrë 250 euro. Zotë e në rashtë me. Ti e budalashe. Tu jetë fakte. Ose je vadishme, ose bojë që shë je vadishme. Qaj të gjitha media, këtë me po. Organizatat 250 euro i marrë, se këtë të përmë ndëshme në që përmë. Unë dhe të klasë këtë gjukatë, këtë ju nësë kam të përmë. Së jo, të kam fatë publikisht, të kam edhe një që mirë. Është fakt. Ministri Arsimit ka marrë një vendim dhe i ka ndërprerë asnjë mësimdhënës, ju ka qenë dekave, më nuk guxojnë me shku me vetë financim. Sepse ka buxhet. Ai vendim që janë të marrë në Prishtinë me vetë financim. Në Prishtinë. Është me rëndësi një vendim. I thoj mediat me po, është marrë vendimi prej moshtit. Që ju qenë dekave, që asnjëherë më mësimdhënësit mos me u trajnu me vetë financim. Nëse nuk është kjo, unë e tham. Nëse nuk u dhiqet pas 4 muajve, hulumtime unë kam gjetë një organizatë drit që është krenor Lleshi, që kur s'kisha thonë që është motra Erbrijes, dhe Erbria është motra e saj dhe është trajnere. Nuk është e vetme. Por 205, edhe unë jam 37 kam. Kur dush një për certifikata. 37 certifikata 3 herë jam trajner, vetëm që jam bashkarisë, një e mirë në teatrin. Po megjithatë, dushin e trajnere në vlerësim një herë, kur po të vini. Po, një herë pasim qenë, domethënë. Megjithatë, kur me buxhet të mësimdhënësve, por të ministrisë, i ftoj mediat me i shiqu mirë dhe me i pasë se çka ka bërë.